shtrikthyer në Tiranë dhe në Arati për të rrëfyer me tingull dhe fjalë sfidën profesionale të saj, tashmë si violiniste pranë orkestrës së La Scala të Milanos. Ka nostalgji dhe guxim, këmbgulje dhe shpirt sfidues, përgjegjësi dhe synime për të mbritur. Ka histori dashurie dhe këpucë fatësillëse prej Hirusheje në rrëfimin energjik të violinistes Suela Piciri, besuar mikrofonit të gazetares Rezar Tareçi. Ndiqni këtë të shtunën në News 24, Aratia e Peshkut të Kuq në ora 14.